Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Sot gjatë mbledhjes së Këshillit Ministrave kemi kaluar një nga aktet më të rëndësishme për sa I përket mbështetjes financiare që Bashkimi Evropian I jep Republikës Shqipërisë. Është projektliqi për ratifikimin e marrëveshjes financiare kuadër të partneritetit midis Republikës Shqipërisë dhe të përfaqësuar nga Këshilli I Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Komisioni Evropian për rregullat specifike të zbatimit të asistencës financiare BE për Republikën e Shqipërisë në kuadër të instrumentit për asistencën e paraantarësimit ose ndryshe siç e njohim IPA 3. Kjo asistencë shtrihet nga viti 2021 deri në vitin 2027 dhe do të jepet në përputhje të plotë me kuadrin e politikës së zgjerimit të përcaktuar nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli Evropian në partneritet me përfitusin, si dhe me bazën e kuadrit të programit IPA 3. Koordinatori kombëtar I IPA do të marrë një rol të veçantë në këtë proces duke shërbyer si strukturë homologe e Komisionit për të gjithë procesin e planifikimit strategjik, bashkëndimit të programit, monitorimit dhe zbatimit, vlerësimit dhe raportimit të asistencës IPA 3. Programet IPA do të financohen dhe do të zbatohen brenda kuadrit ligjor, administrativ dhe teknik të parashikuar në këtë marrëveshje financiare, kuadër si pas parashikimeve më të holësishme në marrëveshjen sektoriale apo ato të financimit nëse ka. Ndërko, administrata e përfituesit IPA 2 merë të gjitha masat e nevojshme për të lehtësuar zbatimin e programeve. Gjithashtu sot janë marrë dy vendime të cilat unë do desha t'i përmendja dhe t'i sqaroja, I cili është lirimi nga detyra I zëvendës Ministrit të Infrastrukturës dhe të Energjisë, zotit Ardi Veliu, dhe lirimi nga detyra I zëvendës Ministres së Mbrojtjes, zonjës Dallëndyshe Bici, që të dy gjë rastin t'i falenderoj për punën e shkëlqyer që kanë bërë në pozicionet që kanë mbajtur dhe dua t'ju informoj se do të ketë për ta detyrat në rëndësishme në ditët në vazhdim, të cilat sigurisht ne I bazojmë në eksperiencën që të dy kanë dhe për më tepër në pozicione kyçe, të cilat janë të nevojshme në të gjithë mbarvajtjen e punës në Republikën e Shqipëris.